pranishëm, më lejoni të falenderoj drejtorinë artistike të festivalit në përbërje të Halit Gashit, Zef Prenaj, Fatmir Berisha, Daud Gashi dhe Gjavit Magjara. Vazhdojmë prapë me muzikë. Nga Gjakova na vjen Shoqëria Kulturore Artistike Shqiponia të Dugagjinit, të cilët paraqiten me këngën Ky Kufi i Bjeshkëve të Nalta, të interpretuar nga Avdi Pinakaj dhe Abdullah Deva, pastaj me një valle dyshe dhe në fund vallja Dashuria e Çobanit. Thank you.
në dorje. Oh, you're a